Përshëndetje, në një intervistë për Radar kemi të ftuar zotin Arizaj, duke qenë se është një ngjarje e freskët që lidhet me zgjedhjet e 11 majit. Si e shikoni ju në këndvështrimin tuaj fitore në mandatit të 4 të zotit Rama? Nëse shikoj historikun nga 2010, Po. sa herë që partistë i futen eksponent të saj në burg, aq më fiton zgjedhjet pasardhëse. Kështu që në 2029 do të gjysma e qeverisë në burg ata të marrin deputet. Përveç treshes që kanë bërë publike tashmë, patronazhim shumë i mirë, opozit pothuajse e shkatëruar, Po. edhe kod zgjedhor sipas efektit të socialistëve. Po tek pjesa e leadershipit të opozitës, a mendoni që duhet të shikojnë më shumë në përgjegjësinë e tyre? Pjesa e leadershipit të opozitës Po. duhet të kishte mbaruar në 2013-ën, Momentin që u tërhoq Berisha, po. Maksimumi në 2017-ën Partia Demokratike, unë e kam shuar atëherë, Partia Demokratike jo duhet të riformatohej, po duhet të rithemelohej, duke nisur nga të gjitha qytetet, nga Tirana bashkë. Pra Berisha duhet kishte dhënë ndërheqje normal. Berisha duhet kishte dhënë ndërheqjen, duhet ta kishin hequr, diçka duhet bënin, Berisha nuk duhet të jetë kryetari i PD-s. Pik. A mendoni se duke qenë se Berisha që vijon të qëndrojë në politikë, kjo e lehtëson fitoren nga ana socialistëve? Mendoni se ka ndikim? Unë kam takuar jo shumë, por relativisht shumë njerëz, të cilët në qoftë se ti nis debatin me për ke votuar për shembull Partinë Socialiste, më jep 1, 2, 3 arsye për votuar. Përgjigjja e votoj unë Sali Berishën. Ndoshta nuk është një justifikim që ata japin, por Berishën e përdori si justifikim. Po gjithsesi Berisha ka në politikë, në krye të Partisë Demokratike, ka që në vitin 1991 dhe si drejtori ka që në 1992-shin, është i bie 34 vjet. 34 vjet janë shumë, nuk ka çfarë jep më. Pra mendoni se ka ardhur koha që të ndryshohet leadershipi i opozitës? Jo, koha ka kaluar. Koha ka kaluar që në 2013-ën. Po në lidhje me strategjinë e zotit Rama, i cili nxorri në listë hapur emrat biga, mendoni se ndoqi strategjinë e duhur për të siguruar fitoren? Tash të flasim hapur fare në analizën time, çfarë do lloj strategjie që të përdorte Rama dhe Partia Socialiste, këto zgjedhje ishin të përfunduara pa nisur mirë. Nisuni vetëm nga një fakt. Është herë e dytë që zoti Rama shkon në Kuç edhe jep memorandumin e Kuçit, këtë radhë memorandumin numër 2. Dhe e gjen me saktësi se sa do marri. Nëse është kaq i aftë, do i kërkoja për shembull të na jepte një rezultat për finalen e Champions League-s, Inter me Saint-Germainin. Por sipas mendimit tim, votat aq që kryetari i ai patronazhimit. Është sistem i ngritur në perfeksion. Ky sistem, sipas logjikës analizës time, i cili e ndihmon në mënyrë absolute Edi Ramën që të shkruaj në letra pakalli se sa deputet do marrin në gjithë Shqipërinë. Së fundi zonja Kalaja doli me një akuzë duke u shprehur se brenda votave ka patur ndikim nga kandidatët që konkurrojnë për deputet. Si e shikoni këtë akuzë? Çfarë do lloj akuze apo çfarë do lloj pretendimi që të ngrën kandidatët e opozitës, për mua duhet të verifikueshme, duhet të jenë të kontrollueshme dhe duhet të jenë të hetueshme. Nuk besoj që kandidatët e opozitës gënjejnë. Mund të egzagjerojnë, por nuk besoj që gënjejnë. Ditën e sotme në një intervistë të dhënë, Ilir Ali Mehmeti, i cili humbi mandatin në një përballje me Tabakun, u shpreh se ndikim manipulim ka patur në të dyja partitë kryesore, si në PD-n ashtu dhe në PS-n, edhe një kërkesë të bërë drejt KQZ-s kërkoi që të sigurojë pamjet filmike. Dua të them që më vjen jashtëzakonisht keq që Mehmeti nuk do jetë pjesëtar i parlamentit, dhe jo vetëm zoti Mehmeti, por dhe 2-3
emrat të tjerë, jo vetëm nga opozita, sistem nuk ishte fort miqësor, po e quaj me fjalën më të butë e njerëzit. Unë personalisht jam për një sistem majoritar me korrigjim proporcional kombëtar. Po në lidhje me emrat e rinj që pritet të futen në parlament si ministrat e arshëm, çfarë mendimi keni? Mendoni se ato do jenë të aftë të mbrojnë interesat e qytetarëve? Ka një të emrave të rinj, po unë nuk e kuptoj emrat e rinj pa kontribut, çfarë mund t'i japi, domethënë, se patjetër edhe emra për deputet, po të pak të kenë sa do pak kontribut, thënë të paktën një në jetën e tyre një ide, një vendim atë, po dëgjon po, kështu me atje, edhe haj se do ta bëjmë deputet, edhe merr 50.000 vota, këtë nuk e kuptoj dot, domethënë, një njeri që merr, një njeri kreti pa njohur, për më tepër i ri, që merr ku dëgjon 30.000 vota, pa i takuar të paktën në jetë qoftë edhe 30.000 veta, nuk e do pa qenë këngëtar, pa qenë artist, pa qenë humorist, pa qenë njeri politik, këtë lloj politike, domethënë. Unë e kuptoj shumë mirë, po domethënë kjo është politika e kryetarëve që pas 2008-s me ndryshime tek 2017-s me fuqizimin e kjo është politika e kryetarëve. Të gjithë qytetarët shqiptarë, si brenda si jashtë vendit, të radhë kanë votuar, mos gaboj, për 40 deputet. E gjithë pjesa tjetër janë emërime kryetarësh. Rreth 2 milion shqiptar kanë votuar për 40 persona. Kaq, këtu fillet muhabeti. A mendoni se Partia Demokratike duhet t'ju siguronte vende antarëve të PDI-us, si dhe PL-s, duke qenë se ishin nga ato që morën më pak vota? Partia Demokratike duhet të zgjidhte më saktë koalicionin. Sipas rezultatit, Partia Demokratike duhet të bënte maksimumin që mos konte e përçarë. Të bënte maksimumin që të gjitha partitë e tjera të ishin bashkë. Me thënë, në nisje, ato janë të gjitha parti opozitare normalisht. Paktën nga çka kemi thënë. Të gjithë flisnin kundër Tiranës. Dhe i bie janë opozit. Dhe si opozita më e madhe, Partia Demokratike gjitha rreth vetes për të maksimalizuar votën. Një gjë të tillë nuk e bëri. Nuk bëri as frymëzimin, nuk nxori as kandidat që të tërhiqnin. Po mungesën e politikanëve të vjetër që kanë qenë gjatë fushatës zgjedhore, kanë qenë ndër më të përmendurit nëpër media si Lulzim Basha, Ilir Meta, Kryemadhi. Ilir Meta është në burg. Po. Lulzim Basha është Tarak. Dhe Monika Kryemadhi ka preshjen nga politika. Kështu që ta duhet i komentoj. Unë do të mendoja që do ishte që dy deputetët e zgjedhur në listë të sigurt të LSI-s për shembull të jepnin dorëshjen dhe të jepnin mundësi Ilir Metës. Do ishte e ndershme pastaj do ishte edhe që deputet të tjerë që i ka futur PD-ja në listë të sigurt, duke parë që Ilir Ali Mehmeti ka marrë mos gaboj 16.000 vota. Po. Dikush prej tyre do ishte e ndershme ta dorëzonte mandatin. Mendoni se do ishte e ndershme që t'i jepej kryetarit të partisë, apo se Ilir Meta mund të ishte më i zoti në kuvend? Të gjitha, unë do e këshilloja një gjë të tillë vetëm për një arsye. Po. 2008 ka qenë i vetmi person i cili ka këmbgulur që mos të miratoj kodi i kryetarëve. Pastaj nuk diskutohet që Meta ka më shumë sens në vend se sa dy të tjerët, pa i thyer. Po. Por të njëjtën gjë do parapëlqeja edhe për të tjerë emra nga lista e sigurt që në një minimal në një debat publik apo në komente publike ata janë shumë më poshtë se sa për Ilir Ali Mehmeti. Apo ku dëgjoj unë edhe nga krahu i Partisë Socialiste